Nën kryetari i Partisë Progresiste Serbe, Miloš Vučević, deklaroi sot pas konsultimeve me presidentin Aleksandar Vučić se përfaqësuesit e listës Aleksandar Vučić për fëmijët tan kërkuan mandatin për formimin e qeverisë së ri. Ai theksoi se nuk kanë biseduar për zgjidhjet personale dhe shtoi se ai pret që kuvendi të formohet deri me 3 gusht dhe qeveria deri në fund të gushtit ose në fillim të shtatorit. Kreu i SDS-it Rasim Lajić, i cili ishte gjithashtu në takim me presidentin, u tha gazetarve se Vučić ka thënë se do të ketë shumë kuadro të reja. Presidenti gjithashtu na tha që mbrenda 15 ditëve të arshëm do të kemi një rundë të ri të konsultimeve dhe do të diskutojmë çështje që juve ju intereson më shumë sepse nuk ka folur për këtë sot, tha Lajić gazetarve pas konsultimeve. Presidenti i Serbisë Aleksandar Vučić ka biseduar me përfaqësuesit më të lartë diplomatik të vendit të Quintës dhe kreut të delegacionit të Bashkimit Evropian në Serbi, të cilët shprehen mbështetjen e fortë për rifillimin e dialogut midis Beogradit dhe Prishtinës dhe shprehen optimizëm se do të jep rezultatet e qarta për qytetarët në rajon. Vučić ju shpreh mirënjohje drejtuesve të Francës dhe Gjermanisë, të cilët duke marrë pjesë në videokonferencën me 10 korrik i dhanë mbështetje të fortë dialogut, si dhe administrata amerikane, të cilët ndikuan në krijimin e një klime të favorshme për rifillimin e dialogut, është thënë nga zyra presidentit për bashkëpunim me media. Drejtori i zyrës për Kosovë dhe Metohi Marku Gjurić deklaroi se kryeministri në Prishtinë Abdulla Hoti mashtron me qëllim kryesisht publikun vendas, por rrat ndërkombëtar, sepse është gënjeshtër që në Bruxelles do të diskutojë marrëveshjen e njohjes së shpalljes së pavarësisë së Kosovës të një anshme të ejtën ose kurdo herë tjetër. Hoti mundet vetëm të ëndrroj për njohjen e pavarësisë së Kosovës dhe çdo ditë është më larg saj. Ai dhe Isa Mustafa mund të njohin vetëm njëri tjetrin, deklaroi Gjurić në një deklaratë. Ai theksoi se në Bruxelles se pari në rend të ditës do të jenë detyrimet e Prishtinës të marra në rrjedhën aktuale të dialogut në Bruxelles, pastaj një përpjekje për të normalizuar bashkëpunimin ekonomik, sepse kjo është ajo që shqetëson njerëzit e zakonshëm, si dhe çështjet e personave të zhdukur, që është një borxh ndaj familjeve të viktimave. Antari Kryesisë së Lidhjes Demokratike të Kosovës, Skënder Hyseni, është emëruar koordinator i delegacionit të Kosovës në dialog me Serbinë, njofton Klan Kosova. Kryeministri Abdulla Hoti deklaroi dje se koordinatori qeveritar për procesin e dialogut do të udhëtojë për në Bruxelles të ejtën dhe përveç Hysenit, Valon Murtezaj u përmend si kandidat për këtë pozicion. Hyseni është një politikan me përvojë të gjerë në politikën e Kosovës, a është një nga themeluesit e lidhjes demokratike të Kosovës dhe ishte një këshilltar afatgjatë i presidentit të parë të Kosovës Ibrahim Rugoves. Ai mori pjesë në të gjitha bisedimet ndërmjet Prishtinës dhe Beogradit në 20 vitet e kaluara, nga viti 2008 deri në vitin 2010 ai ishte ministri i punëve të jashtme të Kosovës dhe nga 12 vjetori te viti 2014 deri me 9 shtator të vitit 2017 ishte ministri i punëve të brendshme. Sot kryeministri i Kosovës Abdulla Hoti ftoi krerët e të gjitha partive politike në një takim në mënyrë që t'i informojë ata për samitin në Paris dhe takimin në Bruxelles me presidentin e Serbisë Aleksandar Vučić, njoftoi Klan Kosova. Kjo media kujton se Hoti bëri këtë një muaj më parë para udhëtimit të planifikuar në Washington, por dha atëherë jo të gjithë palët u përgjigjen. Takimi u bojkotua përsëri nga pala më e fortë në parlament vetëvendosje dhe siç njoftohet, kryeministri Hoti do të informojë kuvendin e Kosovës për zhvillimin e dialogut me Beogradin të premten në orën 12. Sot, për shkak të situatës epidemiologjike, në përshef shtabi për situatë emergjente ka shpallur gjendjen e jashtëzakonshme në atë komunë dhe ky vendim do të hyjë në fuqi me njëherë. Sipas vendimit të shtabit, drejtori qendrës shëndetësore në përshef është i autorizuar të bashkërendojë punën e farmacive në detyrë dhe gjithashtu të urdhërojë që të ndalohen lëshimi baronave pa recept. Kirurgjive private në Preshevu është urdhruar që të informojnë administratën komunale ose qendrën shëndetësore në Preshev për çdo rast të pacientit me simptoma të koronavirusit, raporton portali Jug Press.
Kreu e administratës komunale në Preshevë është i autorizuar të zvogloj urarin e punës për punëtorët në sektorin publik gjatë urgjencave dhe të liroj punëtorët me të vjetër se 60 vjeç nënët me fëmijë të vegjël dhe punëtorët me smundje kronike nga detyrimet e tyre të punës. Rreth 500 punëtorë shëndetësorë në Kosovë janë infektuar me koronavirus, përfshirë 120 mjekë, konfirmoi kryetari i Unionit të Sindikatave të Shëndetit Blerim Delia, duke deklaruar se sistemi shëndetësor i Kosovës mund të përballet me një kolaps nëse numri të infektuarëve vazhdon të rritet, raporton Gazeta Express. Epidemiologu Aleksandar Antonievich deklaroi se në 24 orët e fundit pati 6 raste të reja të koronavirusit në komunitete serbe në Kosovë, nuk pati vdekje dhe 40 pacientë u shëruan. Ai theksoi se 119 persona aktualisht janë shtruar në spital, ndërsa 338 qytetarë janë në izolim shtëpiak. Në mesin e pacientëve janë 4 gra, 7 zënë si dhe 15 deri 20 fëmijë. Moti sot do të jetë kryesisht me diell dhe ngrohtë me erë të lehtë në drejtim të ndryshëm. Temperatura me ulë të ditës do të jetë nga 12 deri në 18, kurse ajo më e larta nga 29 deri në 31 gradë Celsius.